10 vendet me bandat më të fuqishme. Bandat përfaqësojnë një dukuri kriminale të përhapur dhe komplekse që ekziston pothuajse në çdo cep të globit. Këto grupe të organizuara janë formuar nga një ndjenjë shoqërie dhe solidariteti, shpesh të nxitura nga dëshira për të përfshirë në aktivitete falishme dhe për të dominuar territore. Përhapja dhe ndikimi i problemeve të lidhura me bandat ndryshojnë shumë midis vendeve, të ndikuara nga një mori faktorësh si paqëndrueshmëria ekonomike, zbatimi i dobët i ligjit dhe pabarazitë sociale. Zbuloni 10 vendet me bandat më të fuqishme në këto rajone. Disa nga bandat më të frikshme dhe më të rrezikshme sundojnë botën. Brazili, numri 10. Brazili. Brazili është pija e mbi 1000 bandave, me një total prej rreth 900.000 antarësh. Disa nga bandat më të rrezikshme në Brazil përfshin Komanda e Kuqe dhe Amigos dos Amigos, të dyja të përfshira shumë në trafikun e drogës dhe krimin e dhunshëm. Qytetet më të rrezikshme të Brazilit, për sa i përket dhunës së bandave, janë Rio de Janeiro dhe São Paulo, ku lufta e bandave, zhvatja dhe krimi dhunshëm janë të zakonshme. Situata është aq e rëndë sa qeveria braziliane ka vendosur ushtrin për ndihmuar policinë e këtyre zonave. Pavarësisht përpjekjeve të tyre, dhuna e bandave vazhdon të jetë një problem madhor në Brazil. SBA, numri 9. SBA. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të njohura për popullsinë e tyre të larmishme dhe fuqinë e madhe ekonomike, kanë një histori të gjatë të aktiviteteve të bandave. Grupe famkeqe si Crips, Bloods dhe Latin Kings kanë debërtuar në zonat urbane në të gjithë vendin. Këto banda përfshihen në aktivitete ndryshme kriminale si trafik droge, luftra në teren dhe trafikim njerëzor. FBI vlerëson se ka rreth 33.000 banda aktive në Shtetet e Bashkuara me mbi 1.4 milion anëtar. Qytete si Los Angeles, Chicago dhe New Yorku janë bërë pikat më të nxehta për dhunën e bandave, e cila është dëshmuar të jetë një problem kompleks dhe i vazhdueshëm, me të cilin vazhdojnë të përballen agjencitë e zbatimit të ligjit dhe komunitetet. Peru, numri 8. Peru. Peruja është një vend që prej kohësh është rënuar nga plaga e trafikut të drogës dhe krimit të organizuar. Disa banda të fuqishme dhe të rrezikshme që konkurojnë për kontrollin e tregtisë së palishme të drogës. Këto banda, duke përfshirë famkeqin Barrio Kings dhe Scorpions, janë të njohura për taktikat e tyre brutale dhe dhunën e pamëshirshme, duke lënë një gjurmë shkatërimi pas tyre. Është e vështirë të vlerësohet numri i përgjithshëm i anëtarëve të bandës në Peru, por besohet të jetë në 10 mijëra. Këto banda janë më aktive në qytetet më të mëdha të vendit, duke përfshirë Lima dhe Callao, ku lufta e bandave dhe krimi i dhunshëm janë shumë të zakonshme. Pavarësisht përpjekjeve të qeverisë për të luftuar veprimtarinë e bandave, duke përfshirë krijimin e njësive specializuara policore dhe dënime më të rrepta për krimet e lidhura me bandat, problemi i dhunës së bandave në Peru mbetet një sfidë e rëndësishme. Italia, numri 7. Italia. Italia është pije disa bandave të fuqishme dhe të rrezikshme, duke përfshirë Camorra në Napoli dhe Ndrangheta në Kalabri. Këto banda janë të përfshira në një gamë të gjerë aktivitetesh kriminale, duke përfshirë trafikun e drogës, zhvatjen dhe pastrimin e parave. Numri i përgjithshëm i anëtarëve të bandës në Itali është i vështirë për të vlerësuar, por besohet se ka mbi 50.000 anëtar. Camorra është e njohur për brutalitetin dhe dhunën e saj, me një praninë në qytetin e të gjithë Italinë jugore. Ndrangheta, nga ana tjetër, është vendosur në Kalabri dhe është më e njohur për përfshirjen e saj në tregtinë ndërkombëtare të drogës. Pavarësisht përpjekjeve të qeverisë për të luftuar veprimtarinë e bandave, problemi i dhunës së bandave në Itali mbetet një sfidë e rëndësishme. Napoli dhe Roma janë qytetet më të rrezikshme në Itali për sa i përket dhunës së bandave, ku lufta e tyre dhe krimi i dhunshëm janë shumë të zakonshme. Jamaica, numri 6. Jamaica. Jamaica është e njohur për plazhet e saj të bukura dhe kulturën e pasur, por gjithashtu shtëpia e disa prej bandave më të rrezikshme në botë. Qyteti Kingston konsiderohet si qyteti më i rrezikshëm në Jamaica, me një nivel të lartë të aktivitetit të bandave. Ka disa banda famkeqe në Jamaica, duke përfshirë Shower Pose, Spanglers dhe Clansman Gang. Këto banda njihen për përfshirjen e tyre në trafik droge, zhvatje dhe krime të dhunshme. Besohet se ka mbi 20.000 antar të bandës në Jamaica, me shumicën e tyre të vendosur në Kingston. Qeveria jamaikane është përpjekur të luftojë dhunën e bandave përmes masave të ndryshme, duke përfshirë rritjen e pranisë së policisë.
pavarësisht tyre përpjekjeve. Dhuna e bandave vazhdon të jetë një çështje kryesore në Jamaika dhe bandat mbeten një forcë fuqishme në shumë komunitete. Rusia. Numëri 5. Rusia. Rusia është e njohur për bandat e saj famkeqe kriminale që ka mëpruar në vend për dekada. Moska, kryeqyteti, konsiderohet jetë qendra e krimit organizuar, me grupe të shumta kriminale që kontrollojnë aspekte ndryshme të botës së krimit të qytetit. Megjithatë, qyteti i më rrezikshëm në Rusi besohet të jetë Shën Pjetërburgu, ku bandat kriminale njihen për brutalitetin dhe pamëshirshmërinë e tyre. Vlerësohet se ka mbi 100.000 anëtar të bandave në Rusi, ku shumica operojnë në qytetet kryesore. Këto banda janë të përfshira në një sër aktivitetesh kriminale, duke përfshirë trafikun e drogës, zhvatjen dhe pastrimin e parave. Më të fuqishme dhe më të rrezikshme nga këto banda dihet se kanë lidhje të ngushta me zyrtarët e qeverisë, duke e bërë të vështirë për forcat e rendit të godasin aktivitetet e tyre. Bandat më të fuqishme në Rusi përfshijnë Sons of Sky, Abradva, Tambov Gang dhe Orikovskaya Gang. Afrika e Jugut. Numri 4. Afrika e Jugut. Afrika e Jugut është shtëpia e disa prej bandave më vdekjeprurse në botë, dhe qyteti i saj më i rrezikshëm është Cape Town. Qyteti është quajtur kryeqyteti i vrasjeve të vendit, me një shkallë të lartë të krimeve të dhunshme, duke përfshirë vrasjet e lidhura me bandat. Bandat më famkeqe në Cape Town përfshijnë amerikanët Hard Livings, Sexy Boys dhe Mon Girls. Besohet se kanë mbi 100.000 anëtar të bandës në qytet, me rekrutë të rinj që bashkohen çdo ditë. Këto banda janë të përfshira në trafik droge, zhvatje dhe aktivitete tjera të palishme, dhe shpesh përfshihen në luftra brutale në teren dhe marrin në shumë jetë të papajshme. Pavarësisht përpjekjeve të qeverisë për të frenuar dhunën e bandave, ai vazhdon të jetë një problem i madh në Afrikën e Jugut, veçanërisht në Cape Town. Kinë. Numri 3. Kina. Kina njihet për ligjet e saj të rrepta dhe qëndrimin e ashpër ndaj krimit, por nuk është imune ndaj dhunës së bandave. Qyteti më i rrezikshëm i vendit besohet të jetë Chongqing, i vendosur në rajonin jugperëndimor të vendit. Qyteti ka një histori të aktivitetit të bandave, me bandën më famkeqe që është Black Society ose Haitian Way. Kjo bandë është e përfshirë në aktivitete të palishme si trafik droge, prostitucion dhe lojra fati. Vlerësohet se ka mbi 1 milion anëtar të bandave në Kinë, ku një numër i madh i tyre janë të lidhur me Triads, një grup famkeq kriminal i organizuar. Pavarësisht përpjekjeve të qeverisë për të goditur aktivitetin e bandave, ai mbetet një problem i madh në Kinë, veçanërisht në zonat urbane ku varfëria dhe papunësia janë të larta. Bandat në Kinë veprojnë në fshehtësi dhe njihen për taktikat e tyre brutale, duke bërë ato një kërcënim serioz për sigurinë publike. Hondurasi. Numri 2. Hondurasi. Hondurasi, një vend i vogël i Amerikës Qendrore, është rrënuar nga dhuna e bandave që ka shkatëruar rrugët e tij për dekada. Vendi është shtëpia e dy prej bandave më të rrezikshme në botë, MS-13 dhe Barrio 18. Këto banda janë përgjegjëse për zhvatje, trafik droge dhe vrasje dhe kanë terrorizuar popullsinë e vendit. San Pedro Sula, qyteti i dytë më i madh i Hondurasit, konsiderohet të jetë qyteti më i rrezikshëm në botë, me një normë rrasje është mbi 100 për 100.000 banor. Ky qytet është një qendër për trafikun e drogës dhe krimin e organizuar dhe kontrollohet nga këto banda të dhunshme. Numri i anëtarëve të bandës në Honduras është i vështirë për t'u vlerësuar, por besohet të jetë në 10 ramira. Këto banda janë rinjosur thellë në shoqërinë e Hondurasit dhe ndikimi i tyre shtrihet shumë për te kufive të vendit. Qeveria e Hondurasit ka bërë përpjekje për të luftuar dhunën e bandave, por suksesi i tyre ka qenë i kufizuar. Dhuna dhe pasiguria e shkaktuar nga këto banda vazhdon të jetë një sfidë e madhe për vendin, pas zgjidhjeve të lehta në horizont. El Salvador. Numri 1. El Salvador. El Salvadori, një komb i Amerikës Qendrore, përballet me një betejë të pamëshirshme kundër bandave të fuqishme që mbizotrojnë peizazhin e tij urban. Me mbi 60.000 anëtar, grupet famkeqe si MS-13 dhe Barrio 18 kanë ndikim, duke dëmtuar strukturën shoqërore. San Salvador, Sayopango dhe Santa Ana janë ndër qytetet më të rrezikshme ku dhuna hedh një jetë të gjatë. Në një lëvizje të guximshme për të frenuar këtë kërcënim, El Salvadori zbulon në burgun e tij më të fundit, një kështjellë e krijuar posaçërisht për të burgosur anëtarët më të ashpër të bandave. Ky bastion modern i drejtësisë shërben si një simbol i shpresës
duke sinjalizuar vendosmërinë e palëkundur të qeverisë për të rimarrë rrugët e saj dhe për të rivendosur paqen për qytetarët e saj. Ne kemi eksploruar vendet me bandat më të fuqishme në botë, por e dim se mund të ketë të tjera atje. A njihni ndonjë bandë në vendin tuaj që mund të jetë në këtë listë? Na shkruani në komente.